Në Durrës u përkujtua sot 85 vjetori e rezistencës antifashiste shqiptare. Autoritetet vendore, veteranët e familjarë të të rëndve bën homazhe pranë monumentit të heroit të popullit, Mujo Ulqinaku, dhe nderuan kujtimin e të gjithë atyre që i bën rezistencë pushtimit fashist, duke dhënë jetën për liri. Se keni zgjedhur mënyrën e nderimit të himnit kombëtar dhe vendosjes kurorave pranë memorialit të heroit të popullit, Mujo Ulqinaku. Një mënyrë të thjesht, ashtu siç me thjeshtësi të rëndët në këtë ditë zgjodhen i përgjigjeshin thirrjes së dheut për ta mbrojtur. Me thënë të vërtetën, ne ndihemi mirë kur përkujtohet. Vërtet s'njohëm një gjysh, por njohëm një hero. Për mua, unë kur dëgjoj himnin dhe disa rreshta të himnit, jam shumë krenare që në ato rreshta gjej taman veprën e gjyshit tim. 85 vjet më parë, më 7 prill, pushtuesit u pritën me armë nga forcat shqiptare, të cilat ndonse me armatim dhe numër të pakët arritën të sprapsin disa herë trupat fashiste. Rezistenca shqiptare u thye nga goditjet me artileri të rëndë. Më pas, lufta u zhvendos në rrugët dhe rrugicat e qytetit bregdetar. Për të luftrave, përgjatë historisë së tyre, Shqipëria dhe Italia kanë dëshmuar një marrëdhënie dhe bashkëjetesë të gjatë, e cila shtrihet në të gjitha fushat, veçanërisht ato ekonomiko-sociale dhe kulturore, duke i forcuar vazhdimisht marrëdhëniet mes dy popujve tanë. Sot në Durrës jeton e punon një komunitet italianësh, i cili është integruar më së miri në jetën e qytetit, ndërsa qindra mijëra shqiptarë jetojnë për vitesh në Italinë fqinje.